kryeministër të firmos 420 milion euro për djegësat, dhe të mos ketë sot asnjë djegës në punë. Dhe si përgjigjet, po thot, ashtu firmosun fete, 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 thot. Fete, fete, fete. Po ato janë qindra, qindra, janë miliarda të këtyre njerëzve e të gjithë shqiptarve. Si mund të firmosi shti, zdi se të trabëj, thot. Din, po t'i vjedhë. A mu të apo jo. Dhe ndaj ikim ne, ikim shqiptarët nga Shqipëria. Nuk vjedhët vetëm me tendra. Palet tendrat sekret, pastaj që janë rrit me 18 herë. Tendrat sekret të dashur miq janë prokurimet që mund bën shumë të ralla për shërbimin informativ kombëtar dhe ndonjëherë tepër rallë për prokurinë. As kusht tjetër s'mund bëj tender sekret. Këta kanë bërë ligj tendri sekret. Vjedhin në mënyrë të tmerrshme me pasuritë publike. Merë 1 milion metër katror në portë e Durrësit dhe thot do nërtoj Dubajnë me parat e ti drogës. Ka gjetë një arab që e servirë si shpif. Të njëjtë e gjë bën me Butrintin. Pra, a jemi ne në rrezik? A është vendi në rrezik? Vendi është rrezik, ne nuk e shpikim këte. Por të kthemi prapë edhe një herë tek marrëdhëniet e Edi Rams me Aleksandër Vučićin. Cili nga ju ka lexuar fjalimin që Vučić mbajti pasi u kthye nga Brukseli para dy ditësh? Çfarë na paraqet ai ne? Ai na paraqet ne terrorist. Shqiptarët po terrorizojnë serbë në Kosovë. Lexojini kush të doj. Dhe serbët, thot ai, po torturohen. Por ne nuk do lejojmë vargun e tyre të tiki. Ose NATO-ja t'i ndalë, ose do i ndalim ne vetë. Unë u them ju këtu se nuk ka minoritet në planet sot që tjetë më imbrojtur se minoriteti serbë në Kosovë. Me ligje dhe kushtetut, përfaqësohet 5 herë më shumë se ç'është, si asnjë minoritet tjetër në parlamente e institucione. Të gjitha organizmat ndërkombëtare mbi kqyrin. Unë që po u flas ju këtu, si kryeministër, i jam marrë me përkushtimin më të madh për lirinë dhe drejtat e tyre. Me fondet qeverisë shqiptare kemi investuar në komunat me shumicë serbe në Kosovë. Me fondet tuaja, me parat tuaja, kemi ofruar i meremetim kisha, shpo i refuzoj kisha, i urdoj Vučićit të mos pranoj në donacionin shqiptar. Pra, kush po e kërsnon minoritetin serb? Po e kërsnon Vučići dhe urrejtje ti nga i shqiptarve. Po qarë është Vučići? Vllau i Edi Rams? Në jo, në vizitë e fundit, mos harroni. U tha, kur të filloj luftën, tha, do kujtoj që do të më kërkoni që ti them një fjallë ati vllau Vučić, se i talli dhe me dialektin. Dhe këte vllau në Vučić, vllau Edi Rama u bë avokati ti në samitin e NATO-s. Jo, tha, kryetarëve të shteteve të NATO-s, mos i kërkoni pse nuk po zbaton sankcionet me Rusinë. As mund t'i zbatoj se 80% e serbëve mbajnë për hero Putinin. Dhe ky ishte problemi, domethënë se mbajnë një krye kriminal të kos për hero ata dhe që nga përgjësia e NATO-s. Ja u thash këto, sepse disa çështje
nuk janë as pak partijake. Është gjëja më dhimbshme që ne këto ti trajtojmë si demokrat dhe të mos jemi një me çdo qytetar, pavarësisht nga bindjet partijake. Le ta pyesim ne sot Edi Ramën. Mor zotri, ky vllau yt Vučić, çfarë faktës ka që po terrorizohen serbët në Kosovë? Por, je ti dhe ai që keni kërcënuar prej disa muajsh për luftë në Kosovë. Gjersa mori kartonin e kuq nga NATO-ja. Gjersa sekretari i përgjithshëm i NATO-s i tha, jemi aty dhe aty është kufirin. Tha në një fjalë ky vllau i tij në Tiranë? Nuk tha asnjë fjalë. Pse u nala këtu? U nala këtu se ç'është vërteta sot. Përveç 45 noshta. Shqipëria është më vasale se kur e Beogradit dhe të vjen turp, të vjen zor. Kur shef se si qeveria jote bëhet një shtojc, një zëdhënëse e qeverisë Beogradit. E një Beogradi i cili dëshmon armiqësi absolute ndaj shqiptarëve. Po terrorizoj, thot serb. S'ka asnjë rast. Kanë ardhë armiqtë e Kadirovit nga Çeçenia në Mitrovicë. Një njeri ky më i rrezikshëm në Europë pas Vladimir Putinit. Ky është Putin i vogël, po është po kaq agresiv, po kaq paranojak, po kaq shnjërzor, natyrisht nuk i ka armët e Putinit edhe e mor, ja tha dhe gjeneralët e tij në fakt. Se i mlodhi gjeneralët e tij. Me datën 1 gusht bëri mbledhjen e shtabit, po gjeneralët i thanë që për 4 orë e kemi NATO-n mbi kokë. Po lvizëm. Pra, është një rrezik kjo. Është një rrezik. Por Dibra ka një rrezik tjetër, të cilin unë duhet ta diskutoj me ju. Dhe diskutoj me ndjejat më miqësore. Dibra ka rrezikun real të zhdukjes nga diga e Skavicës. Unë duhet të rrëfej ju të vërtetën. Në vitin 2005 u zgjodha kryeministër. Më vjen një kompani italiane, ishte njëshi i ndërtimeve të hidrocentraleve në Italië.